O Allah më ndihmo me të falënderu ngase s'muna me të falënderu, as di, nëse ti nuk më ndihmon. Ndihmom me të përmend, se nëse nuk më ndihmon ti të harroj apo. Unë të harroj. Andaj ka thonë Ibn Mesudi radiallahu ta'ala anhu, kur flet për besimtarin e kompletuar, të cili është ta përmendësh Allahun e mos ta harrosh. Ta përmendësh Allahun e mos ta harrosh. Ta falënderosh e mos ta mohosh. Edhe t'i bindesh, t'i nënshtrohesh, ta adhurosh e mos t'i bësh mëkate. Që trija me Allahun a munesh po? Mundesh, por kërko ndihmë Allahut për këtë. Allahumme einni ala dhikrike. O Allah më ndihmo me të përmend, me të falënderu edhe me të adhuru, ama jo çdo adhurim. Wa husni ibadetik, shiko ka husni ibade, mon adhurim mirë, cilësor, me ndikim, një adhurim që e përjetoj, një adhurim që më ndryshon, një adhurim që më bën m'u ni mirë, të këndshëm, një adhurim cilësor që ti Allah e don. Po për këtë më ndihmo.